Drejt për drejt të kryesin e kuvendit është në deklarat për mediat Monika Kryemani. Në të që isha shumë e qetë, më ndërish dhe shpirtrish për ta lexuar me detaje, sëse do të gënjeja, por duke e parë me atë përqindje të asimilimit e cila më ndimon të për të kuptuar se çfarë ndodh të vërtet. Edhe pse në firjen time që kam pasur në SPAK, të gjitha pyetjet që më janë bërë kanë pas lidhje me kallëzimin penal të Erion Veliajt dhe jashtëqitjeve të tij në SPAK, të cilat për mua nuk kanë asnjë lloj vlere, megjithatë, për të respektuar një institucion, kam qenë shumë korrekte dhe përveç korrektësisë time si qytetare, si politikane, e kam i njoftuar dhe i kam dërguar prokurorit të çështjes mbi 5000 faqe dokumentacione të vërtetuara, të bashkangjitura me një ekspertizë financiare që nga viti 1995 të familjes time, të mamas time dhe të gjithë familjarëve të mi. Mamaja ime ka pas rreth 3000 faqe, ndërsa unë e kam pas rreth 5000 faqe. Kur lexoja materiale, shikoja që nuk ishte asnjë lloj përfshirje të argumentave shkresore dhe të dokumentuara ligjore të përmendura në kërkesën që prokuroria i kishte bërë gjykatës. Pavarësisht dhe kjo nuk është se më shqetëson shumë, sepse që kur ka nisë këtë proces, ka qenë një proces politik, i cili ka arë si rezultati denoncimit tim për inceneratorin e Elbasanit, të Fierit edhe të Tiranës. Dhe si që ju e dini shumë mirë, deri më sot janë 50 veta të ndaluar ose në kërkim, kur në fakt të ndaluar janë fundi kavallit, ndërsa ata që janë përfituesit kryesor të parave, disa janë jashtëtetit të lumtur, disa të tjerë vazhdojnë dhe drejtojnë shtetin shqiptar. Dhe janë dhe një 50 të tjerë, të cilët po përsëri do jenë viktimat e radhës, të cilët do marrin përsipër, po themi, zullumet e të tjerëve. Indignata ime dje erdhi mbas deklaratës së SPAK-ut, ku për hir të vërtetës kam menduar që qoftë edhe për shkak të gjithë këtij ambienti refraktar apo edhe mosbesues, ata do të ishin shumë korrekt në marrëdhënie me çështjen që ka të bëjë me Ilir Metën dhe Monika Kryemadhi. Sot jam këtu për të folur si Monika Kryemadhi, dhe jo si ish bashkëshortja e Ilir Metës. Janë thirrur me qindra njerëz bashkëpunëtor të mi dhe familjarë të mi. Janë mbajtur me orë të tëra, janë rrëmbyer nëpër aeroportë, janë zhveshur të huaj dhe shqiptar, janë intimiduar, janë kërcënuar, biles dhe u kanë kërkuar të bëjnë dëshmi të rreme. E me gjitha të, për hir të sekretit hetimor, ne nuk kemi folur, sepse kemi thënë që kjo betej do vazhdoj në rrugë ligjore, sepse kjo është reforma jonë në drejtësi që partnerët tanë të nderuar dhe strategjik kanë paguar mbi 140 milion dollar një pal, e janë 100 milion euro një pal tjetër për të pasur një reformë drejtësi që shqiptarët të besojnë. Deklarata e dieshme e SPAK-ut, ku fliste për pastrimin e parave, operacionet e Monika Kryemadhit, ka cënuar në enin 279 të kodit procedurës penale për sekretin hetimor. Ka menduar që artikuj që dilnin dhe që hapnin gazetat e inceneratorëve apo të mediave të Rion Veliajt, kanë qenë gjithmonë rrjedhje informacioni në mënyrë padashje nga njerëz të cilët ne dim shumë mirë që brenda zyrave të drejtësisë të kastruar të Edi Ramës, ka njerëz të cilët kanë kaluar vettingun apo kanë marrë emrimin nëpërmjet ndërhyrjes politike të ëngjëllagatit Edi Ramës, Fatmir Xhafës e gjithë me radhë. E me gjitha të, nuk jam marrë asnjëherë për të bërë listën as të prokurorëve dhe as të gjyqtarëve se kush kanë qenë ndërhyrësit apo ndërmjetësuesit e shpalljes së tyre fituese. Sepse në fund të fundit, kjo është një betejë që nuk më takon mua, është një betejë që u takon
vetë sistemin drejtësisë dhe partnerëve strategjik, të cilët janë ata që duhet të mbikëqyrin realisht vërtetësinë dhe mundësinë e realizimit të vërtetë të këtij procesi të reformës në drejtësi. Ndjehem shumë e fyer që SPAK-u gënjen në deklaratën e tyre ku thot 106.000 euro operacione. Të ndëruar gazetar, të ndëruar qytetar. Në moshën 6 vjeç fëmia im është operuar dhe mjekët i kanë thënë 1 javë nëse nuk bësh të ndërhyrja. Ka bërë dhe 2 operacione të tjera, po përsëri, një në 2013, një në 2015, fillimi 2016, dhe një ka bërë para 1 vit e gjysmë që është hapë nga maja fytit deri në fund të barakut. Ka bërë dhe Ilirmeta një operacion, shëndetësor, në 2013, që nuk e ka paguar Ilirmeta, kam paguar unë, kesh, dhe nuk e di Ilirmeta se sa ka kushtuar. Dhe për parantes, po ju them për çdo gjë që flitet aty, Ilirmeta nuk ka paguar asnjëherë në jetë vet asnjë shishe ujë. Sepse është një personazh, të cilin ju e dini shumë mirë, që edhe sot po ta pyes se sa kushton një shishe ujë në dyqan, nuk e di. Kam paguar unë çdo gjë dhe çdo transaksion në shkollat e fëmijëve të mi. Kam paguar unë çdo gjë dritat ujin. Kam qenë unë ajo që kam marrë dhe rrogën e Ilirmetës në bank. Ilirmeta është marrë vetëm me politikë. Është marrë me politikë të madhe, liberalizimin e vizave, integrimin e europian, reforma në drejtësi, të më thënë dhe gjithë këto muhabete që ne ku jemi sot, që për hirë vërtetës, janë mundime që kanë vajtur kotë se në vetëm demokracisë kemi këtu sot. Të më fali shumë Matilda Makoçi, Gregor Rama dhe Edi Rama. A e ka deklaruar Edi Rama operacionin e fëmijës vetë, kur e ka pas të smurë me kancer, kush e ka paguar, ku e ka bërë, dhe si e ka bërë. A e ka hetuar SPAK-u këtë gjë? A do për i deklarat Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja për hetimin e shërimit të djalit e Edi Ramës? Nxjerr SPAK-u faturën 1.800 euro të heqjes një lipome të fëmisë tim? Nxjerr SPAK-u faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe e thot si operacion? Për t'i dhënë ushqim medjave të Edi Ramës dhe të Rion Velis për operacione plastike? Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, se po t'kisha bërë s'do kisha turp, ta thoja. Kam bërë një mbajtje të vetes time si grua, si vajzë, si gjitha gratë edhe burrat shqiptar sot. Se po të shikosh më shumë i heqin vetë latçunat se sa gratë sot. Paftyrësia më e madhe asaj deklarate të djeshme tregon haptas që kanë qëllim politik dhe më